Dini se dilema më e madhe e klientëve sot është të gjenë konsulentin e duhur për një shërbim imobiliar. Unë si pjesë e Future Home, gjatë vitit 2021 kam bërë të mundur dhënien e shërbimit imobiliar për 60 familje në Tiranë. Por çfarë do të thotë ofro shërbim imobiliar profesional? E jani t'ju atregoj. Një pjesë e gjërave që ne bëjmë për t'i dhënë vlerë pronës tuaj është marketingu online dhe ai i terrenit. Tjetër pikë kryesore është prezantimi i pronës tuaj në mënyrë sa më dinjitoze te klientët potencial. Si dhe ndjekjen e gjithë procedurave bankare, notariale, ligjore deri në aktin final. Për një konsulencë falas, më kontaktoni.